Guten Morgen, zu einer neuen TV. Euer Name ist Also, ja, ich bin ein Videotäter. Ich spare sie mir an diese Videos. Mach an einem Bus, subscribe, Channel, von einem Bubi, se. Mach an einem. Und ein Mach an einem, komm ich an einem PST Android. Motorola. Hallo, von einem Star Hansa, wie dich weiß, Hansa, der Blime auf TV, Uwez an der Blime, bitte ich dich, stopp. Hoppa. Dhe më sonë dhe jenë në rikëtimin e video tjetër, ku jam të e bo intro në qëtaj, sigur të e FIFA Mobile, po e këmë bo një video me Free Fire, u vizis ka lujt, u vizis u kam vetë shikut, vetë që ka këshu lojn, unë e këmë lujt edhe kene me po në vazhdim se shka ka ndodhë me lojn. Ma shumë detaj për lojn, s'po ju hap, s'po ju hap. Hap, hap. S'po ju hap. Për shumë se një kam misarua, po. Po. Ma shumë detaj për lojn, s'po ju jap, se kene me po edhe vetë, veç këmë lujt një vësë një, me mudhin e rrit, shë që më pësëm dhe, shijeni videon, edhe like, subscribe, i dini kejt, edhe shijemi me videon. Oke, më pësëm dhe, jeni të i po me dy vektora, e muna kërë, oklin. Uf! Një me zero. U mërë në bolë haveri. Haveri u mërë të poza. Okej, më sarme në mi bu të vektora. Ty me zero! I shkohu falem boz vet e myta, ty me zero! Nëjse dhe pota high ground, e pota malet. Pse që ma sa më lesh presojnë amas mena myt. Whoop! Oh, mos bre, mos bullshit. Pesit shpi, lo! Pesit shpi, vesh një plume ka dosh, me frime kisha rëzu. Kuku qëfar në foke haveri. Yes. 3-1. GG, 3-1. Okej, më sa më lipë, vazhdojnja për 4-1. Yes, 4-1. Fika, dance. Dance në... Më përkup, ajte! Okej, vektorat më starojnë a mi pregatit. Mos bre, apet low. Apet low, oj, lëk, jam të sfitu për momentin. Më do këta logike. A pet loa ma pinzit o të fitu bre, o të gjujt mrejna globalit.
vår samling. Fast med trendok. GG vår samling, GG. Okej, vår samling. Mamma mia, ci ho capito che ho video fantastiche, ci ho fitore fenomenale. Mos hanon me vo like, share, subscribe. Shihemi në video tjetër. Peace out.